Punimet për rikonstruksionin e rrugës Poge në lagjin numër 3 të qytetit të Shkodrës për shkëndrit fundit ka përfunduar ndërhyrjen e infrastrukturës në toksore, ku janë ndërtuar kanalizimet e ujit të zezë të bardha dhe rrjeti ujësisit. Në lagjin numër 3 në rrugën Poge po punojmë në një degëzim në një zonë të banuar në qendër të kësaj lagjeje. Një infrastrukturë domosdoshme për të ndërtuar me kanalizimet e ujit të zezë të bardha dhe njëkohësisht të gjithë shtresat apo edhe ndriçimin rrugor po përmbushet tashmë. Është punuar në standard. Ne do të vazhdojmë të punojmë këtu në lagjen numër 3. Ky është një shembull i mënyrës së punës tonë. Prandaj mbështetja e gjithë secilit për jush për atë që ne po bëjmë për Shkodrën, mbështetja e gjithë secilit për jush, për dhijuar që ne ta kemi më të lehtë për të investuar për Shkodrën, është e domosdoshme. E për këtë unë ju ftoj të gjithë ju që të na mbështesni në mënyrë që ne të vijojmë punën me devotshmëri për të mos u penguar, por për të bërë më shumë se sa që kemi bërë. Duke e pasur shumë të qartë që nevoja nuk është vetëm këto, ka edhe koma zona të tjera të cilat ne kemi projektuar e po vazhdojmë të punojmë. Do duhet të vazhdojmë të punojmë. Duke pasë në konsiderat pikrish këtë nevojt male për cilën ne, nuk jam me aftojnë vetëm fondet tona vendore. Do duhet të marrim me do e mos edhe fondet e qeveris, ato që ne na kanë munguar prej 7 vitesh. Ademi premtoj se investimet publike në bashkinë Shkodër do të vazhdojnë pa ndërprerje në qytet, ashtu dhe njësit administrative.